do të shkoj në një tjetër lidhje Skype, do të jem me nutricionisten Hyrida Basha, nuk e di nëse e kam. Hyrida, të përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit që gjete kohën dhe jeni në këtë intervistë drejt për drejt. Në fakt, situata virologjike është e lidhur ngushtë edhe me atë se çfarë konsumojmë. Pyetja që kam është çfarë duhet të konsumojmë në rast kur prekemi nga virozat, sidomos në këtë stin. Në fakt, gjithmonë virozat janë konsideruar si probleme gjatë dimrit, por në fakt është ndryshe, sepse dhe vera ka virozat e veta sikundër çdo stin tjetër. Dhe ajo çfarë prek më tepër në rastet e virozave të verës është trakti gastrointestinal, pra zorët, le ta themi kështu. Dhe duke prishur, duke krijuar një lloj disbioze, duke prishur gjithmonë florën intestinale, mund të kemi her pasere diarre, të diella dhe të tjera dhe të tilla situata që lidhen me humbjen e elektroliteve, humbjen e ujit nga organizmi duke krijuar kështu dehidrimin. Ndaj në rastet të tilla, së pari duhet patjetër konsumuar sasi të tepër të ato lëngjeve të cilët përmbajnë elektrolite, pra kri, pra minerale, dhe për fatë mirë, vera është e pasur me shumë ushqime të cilat na furnizojnë me këto elektrolite dhe me sasit konsiderueshme të ujit, dhe veç kësaj është shumë e rëndësishme të forcohet sistemi imunitar duke konsumuar ushqime të cilat përmbajnë sasit të konsiderueshme po ashtu të antioksidantëve. Stina e verës ka shumë fruta dhe perime të cilat kanë ngjyrën e verdh, portokalli, të gjelbër. Dhe nëpërmjet ngjyrave ne dallojmë edhe çfarë relativisht vitaminash apo mineralesh kemi. Në këto grup fruta perimesh ne kemi një sasi të lartë të vitaminave E dhe A, që ndryshe quhen edhe karotenoid, të cilët njëkohësisht na furnizojnë me antioksidant për të rritur sistemin ton imunitar dhe për të portuar atë, por nga ana tjetër na mbrojnë nga radikalë të lirë dhe gjithashtu luftojnë ose le të themi mbrojnë ndonjëherë dhe si SPF-ja që vendosim në lëkurë, ashtu na ndihmojnë edhe këto ushqime që të ruajnë deri diku djegjen nga rrezet ultraviolet. Sigurisht, duke vendosur kremin mbrojtës, nuk do thotë që duke konsumuar këto edhe duhet të largojmë kremin mbrojtës, por to kanë këtë fuqi duke na ndihmuar nëpërmjet likopenit, zeaksantinës dhe luteinës që janë antioksidantë që kanë edhe rol SPF. A ndikon cilësia e ushqimit në uljen e imunitetit, pasi shpesh në vendin ton cilësia e ushqimit duhet të thënë është për të dëshiruar, nuk e di si e shikon? Në fakt po, sigurisht që po, cilësia e ushqimit ndikon jo vetëm në sistemin imunitar, por në gjithçka ndodh në organizmin ton, në çdo funksion të sistemeve apo aparateve në organizmin ton, është ushqimi ai që le të themi në gjuhën më të thjeshtë e vë bulën për një jetë cilësore dhe të gjatë. Dhe patjetër që situata është e vështirë, por fatmirësisht Shqipëria përsëri është vend mesdhetar dhe normalisht e kemi mundësinë për të gjetur dhe ushqime vendase lokale e të tjera me radhë. Pavarësisht pasaj gjithë problemeve që ti mund të mendosh apo kushdo tjetër lidhur me cilësinë e prodhimit, le të themi rritjes së tyre kështu me radhë. Por gjithë secili nga ne ka pushtypjen e ka dikën në një prej zonave rurale, kështu që parësisht mund të gjejmë dhe ushqime të cilat janë lokale dhe patjetër që kanë edhe kosto ekonomike më të ulët. Sistemi imunitar sigurisht që varet nga ushqyerja. Ne kemi sistemin imunitar të lindur dhe të fituar, por gjithsesi zora, pak më parë përmenda, që është një organ shumë i rëndësishëm, sepse pikërisht aty gati 80% e sistemit imunitar prodhohet në zorë. Do të thotë kjo që nëse ne ushqehemi si duhet, duke i bërë miq ato bakteret e mira të zorrës, ne fitojmë edhe një sistem imunitar të fortë. Nëse pastaj ne abuzojmë me ushqyerjen, nuk i drejtohemi si duhet, nuk konsumojmë ushqimet e duhura, nuk konsumojmë frutat perimet, nuk ruajmë regjimin ekuilibruar në 5 vakte, sigurisht atëherë kjo mikroflorë do të dëmtohet, duke na dhënë pasoja patjetër që janë me rënjet e sistemit imunitar, po dhe probleme të tjera që lidhen me vendosjen e këtyre toksinave apo viruseve apo baktereve në qarkullimin e gjakut. Dhe patjetër për këtë arsye është gjithmonë edhe më e rëndësishme, ose le të themi bëhet një farë detyrimi edhe më shumë konsumi i produkteve si dalla, kosi, kefiri, që përsëri është një ndër fermentet, unë do ta quaja mrekullibërës, sepse ka rezultuar nga studimet që vërtet kanë ndikuar dhe ndihmuar të gjithë individët që kanë pas probleme të theksuara me sistemin imunitar. Kjo që patjetër ushqyerja lidhet me sistemin imunitar. Të ushqehemi mirë, thua Hyrida, por si është të ushqehesh mirë? Çfarë duhet të konsumosh? Dhe si? Është fare e thjeshtë, në fakt është thjesht një obligim që ne duhet t'ja bëjmë vetes, sepse ndonjëherë për të gjithë ngarkesave neglizhojmë te kjo pjesë. Hapi i parë për një ditë të quajtur të ekuilibruar është mëngjezi. Jeta e vrushme në mëngjes, mungesa e kohës, fëmijët në shkollë, kështu me radhë, ndonjëherë e tejkalojmë këtë si vakt, por këtu fillon gabimi. Nëse ne tejkalojmë vaktin e mëngjesit,
kemi filluar të harxojmë energjinë që trupi ka për veten e vet. Pra, jemi futur në borxhe, i quajmë, me energjinë e metabolizmit bazal, që duke u bërë shpesh pastaj, sigurisht ndikon në uljen e këtij të fundit, duke ndihmuar vendosjen e masës diamore. Nëse ne konsumojmë një mëngjes i cili përmban të gjithë makronutrientët e nevojshëm, por i pasur gjithashtu dhe me antioksidant në formën e frutave, pra e thon me ushqime, është një Facebook, supozojmë më e thjeshta, me pak vaj ulliri, me pak gjizëm, pak kri, dhe mund ta shoqërosh për shembull me një frut të stinës, qoftë një moll, qoftë një grush luleshtrydhe, një grush qershie kështu me radhë. Kështu kemi bërë një mëngjes të mirë. Mas kësaj patjetër është një mesvakt i vogël që në varësi të mëngjesit do të ndryshoj, pra nëse ti nuk e ke konsumuar një frut në mëngjes, mund ta konsumosh te ky orari 10:30, është dreka që përsëri dyetë e bollshme dhe patjetër shumë ngjyrshe dhe shumë llojshme. Dhe pastaj është sneku i dytë që ngjan me atë të parin, por duke përfshirë ndonjë çaj. Zakonisht ne çajrat e ngrohtë i pim në dimër, por ju siguroj që çajrat e ngrohtë janë shumë mirë për stinën e verës, ndihmojnë shumë në hidratim dhe furnizim minerale, dhe darka pastaj që është mirë të konsumohet përpara orës 7 apo 8, mos harrojmë aktivitetin fizik dhe darka më parë gjithmonë duhet të jetë diçka e lehtë në formën e suprave, kështu edhe hidratohemi, kështu edhe marrim sasinë e duhur të fibrave. Sepse duke qenë që vera ka temperaturat e larta, ndonjëherë kemi dhe mungesë të oreksit apo dëshirës për të ngrënë. Me këtë lloj mënyre është edhe stimulojmë ushqyerjen e duhur edhe të shëndetshme. Ndërkohë, në rast të kundër, a duhet të stimuluar imuniteti me vitamina? Në rastet kur imuniteti lidhet me imunoglobulinat, pra vitaminat janë një ndihmues ose një promotor shumë i mirë i disa reaksioneve, i disa funksioneve, i disa hormoneve e të tjera me radhë. Marrja e vitaminave bëhet e kontrolluar. Pra ne nuk mund të marrim vitaminë se na ra imuniteti. Ne do marrim vitamina kur vlera e këtyre të fundit ka rënë. Ka vitamina që lidhen me sistemin imunitar dhe një ndërto është vitamina D, siç ka dhe minerale pasaj që është magnezi, zinku apo hekuri, të cilat nëse janë nën vlerat e referencës, sigurisht që lind nevoja për t'i marrë, po gjithmonë me këshillën e mjekut dhe dozimin që mjeku jep. Sepse ka raste kur këto vitamina janë në një vlerë të caktuar, ku nuk është e nevojshme marrja me suplementim, po mjafton që të rregullojmë pak mënyrën se si ushqehemi. Kurse në raste të caktuara kur kemi të bëjmë me deficiencat të caktuara, atëherë patjetër që duhet marrë suplementimi, qoftë për vitamina, qoftë edhe për minerale. Për shembull, tani në stinën e verës, nuk është shumë e domosdoshme marrja e vitaminës D, sepse natyra na i fal fare mirë nëpërmjet sintetizimit që ndodhet që bëhet në lëkurë, por edhe disa ushqime të cilat në 10% të tyre na ofrojnë edhe vitaminën D. Por në rastet kur është vërtet e nevojshme, atëherë në këtë është një pojë që paracakton dozimin apo kozgjatjen e marrjes të vitaminës D, meqense mora këtë si shembull. Ndërkohë, stina e verës përgjithsisht është problematike sa i përket të ushqyerit, jo vetëm tek fëmijët, por edhe tek të rriturit. Çfarë do rekomandoje për të gjithë ata që na ndjekin në këtë çaste si ushqim ku edhe ata që nuk kanë oreks mund ta konsumojnë leçëm edhe mund të jetë i shëndetshëm? Të bazohen tek ushqimet stinore. Pra, nuk ke pse rend për të bler avokado, por ke pafundësisht fruta dhe perime të stinës së verës, të cilat kanë mjaftueshëm sasi të ujit dhe të mineraleve të cilat ne i humbasim herë nëpërmjet djersitjes, nëpërmjet urinimit të shpeshtë apo të diareve në rastet kur kemi të bëjmë me viroza. Kështu që ushqimi lokal ose le të themi stinor, por edhe lokal i gjendur brenda trojeve tona, sigurisht është një ide shumë e mirë, por të mos harojmë marrjen edhe e fibrave nëpërmjet frutave të thata, dhe frutave të thara që unë asnjëherë nuk harroj të përmend, sepse realisht janë snack shumë të mirë, pra janë mesvakte shumë të mira, por që na ndihmojnë dhe na furnizojnë me këto minerale që ndonjëherë neglizhojmë të marrim në forma të tjera. Ndërkohë, në rrjetet sociale ka debate për sa i përket Yrida, nëse domatja është frut apo është perime. Tani ta ndajmë këtë histori. Domatja është frut apo perime? Në botanik është sistematika, është shkenca që merret me ndarjen e frutave dhe të perimeve. Domati është një frut realisht, sepse konsiderohet frut çdo produkt i cili ka fare dhe lule, kështu që domati apo patogjani konsiderohen fruta në sistematik, por realisht pra në botanik. Por ne i përdorim ose vlerat që ofrojmë futen tek perime, kështu që frut apo perim e rëndësishme është konsumohen. Sidomos domatia, e cila përmban një sasi të jashtëzakonshme të likopenit, që është një ndër ato antioksidantët që unë e përmenda në fillim të intervistës, që ka një rol të thektuar të SPF-s, dhe këshilla për domatin është, përveç se ajo shion ashtu e pagatuar, por një
si themi fuqi e domates është kur gatuhet, domatia, karrota, speci, kur gatuhen, edhe në temperatura fare të ulta ose për kohë të shkurtër, përqendrojnë gjithë këto antioksidantët në kapsula e quajun dhe janë më efektive se sa një domate e ngrënë ashtu e freskët. Por kjo do të thonë që nuk do ta konsumojnë domaten e freskët, se e di që do më shkojnë të gjithë po bukur me djathtë me domate kush do e haj. Kështu që pastaj një bëjmë këtë thjesht është mirë që të përdoret edhe e gatuar. Ndërkohë ne jemi në prag të stinës së plazheve dhe sigurisht shumë vajza kryesisht janë të fokusuara në dieta për të ardhur në linjat e tyre trupore. Çfarë rekomandon doktor Esha? Unë në fakt e kam vënë re që është një stulm i madh drejt dietologëve në këtë periudhë, por nuk bëhet magji për një për dy muaj. Ajo çfarë duhet bërë ishte pak më përpara, gjithsesi për të nisur një jetë të shëndetshme asnjëherë nuk është vonë. Kështu që nga momenti që e kanë vendosur duke mos pritur të hënën, ti futen një regjimi sikundër ai që përmenda më sipër, pra me 5 vakte me sasi ujë konsiderueshme me aktivitet fizik, të bëjnë sa më shumë not. Noti është një ndër sportet që unë rekomandoj shumë edhe gjatësinë së dimrit në pishinat e ngrohta, sepse vën në funksion të gjitha muskujt në mënyrë të njëtrajshme dhe në të njëjtën kohë. Kështu që ecja dhe noti janë ndihmesa më e madhe për shtinën e verës dhe patjetër, le të themi, ekuilibrimi në sasi dhe në kohë dhe në kombinim të produkteve ushqimore. Nuk ka ushqime që na shëndoshin, nuk ka ushqime që na dobëtojnë. Ushqimet janë ato, Zoti ato ka krijuar, ne kombinojmë në varësi të nevojave tona. Sigurisht ka një listë ushqimesh të cilat duhen eliminuar ose nëse nuk i eliminojnë dot reduktuar në mënyrë që të mos na ndikojnë në peshë apo në vendosjen e diamit. Dhe ajo që është më kryesore është të dashurit të vetes, sepse ndonjëherë krijojmë shembuj apo modele të cilat na ulin vetë gjerësimin dhe nëse ne futemi në këtë ciklin e stresit, e rritjes kortizolit e merat, përveç se nuk do të bëjmë një trup mirë, do të ashtojmë sasinë e diamit nëpërmjet ushqyerjes që krijon stresin. Po më thon mbylle, po shkurtimisht Syrida, sa është i këshillueshëm mishi i kuq në sezonin e verës? Jo, nuk është lidhur me sezonin. Mishi i kuq të njëjtë raport ose frekuencë përdorimi ka, njëherë është një herë në 2 javë, një herë në muaj, sepse ka mjaftueshëm ushqime të tjera të cilat na ofrojnë efurin sipërndër mishit kuq, përjashtoj individët të cilët bëjnë aktivitet fizik të lartë. Duke qenë që përbaza si proteina është e lartë ose le të themi është pak më i vështirë për tu tretur, është mirë të mos konsumohet gjatë darkës sepse do të na marrë shumë energji nga sistemi tretës për të tretje. Shumë faleminderit për intervistën. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë.